Surja Fussilet Mekase 54 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Ha Mim Kjo është shpallje prej të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Ky është një libër, vargjet e të cilit janë shtjelluar qartë, një Kur'an në gjuhën arabe për njerëzit me dije. Ai sjell lajme të mira dhe paralajmërime, por shumica e njerëzve ja kthejnë shpinën dhe largohen pa e dëgjuar. Ata thonë, ajo për të cilën ti na therret, nuk i arrin zemrat tona, sepse ato janë të mbrojtura mirë. Dhe shëtan janë të shurdhër e midis nesh e teje, ka perde. Prandaj ti veprosi të duash, se edhe ne kështu do të veprojmë. Thuaj, o Muhammed, në të vërtet, unë jam vetëm një njeri si ju. Mua më është shpalur që Zoti juaj është një Zot i vetëm. Andaj, ecni në rrugën e drejtë që të çonte tek ai dhe kërkoni falje prej tij. Mjera ata të cilët i shoqërojnë atij zota të tjerë, e të cilët nuk japin zeqatin dhe nuk besojnë në jetën tjetër, ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, sigurisht që do të kenë shpërblim të pandërprerë. Thuaj, vallë, a me të vërtet ju e mohoni atë i cili e ka krijuar tokën në dy ditë dhe sajoni zotat të barabart me atë? Ai është zoti i botëve. Ai krijoi në tokë male të palëvizshme që ngrihen lartë, e bekoi atë dhe përcaktoi në të furnizimin për banorët e saj me mas për 4 ditë. Ky është shpjegimi për të gjithë ata që pyesin. Pastaj, ai ju kthye qiellit që ishte në gjendje mjegullire, e i tha atij dhe tokës: "E jani të dy me hir a me pa hir?" Ata u përgjigjen: "Erdhëm me gjithë dëshirë e të bindur." Ai krijoi 7 qiej në 2 ditë dhe çdo qielli i caktoi detyrat e tij. Qiellin më të afërm ne e zbukurua me yje të shkëlqyer dhe i vumëroja. Ky është urdhri i të plot fuqishmit dhe të gjithë dijshmit. Nëse ata shmangen, ti thua ju. Ju paralajmëroj me rrufen që goditi fiset Ad dhe Themud. Kur atyre u erdhën të dërguarit nga çdo an, duke u thënë, mos adhuroni tjetër përveç Zotit, ata thanë, si kur të kishte dashur Zoti ynë, ai do të kishte dërguar engjëj. Ne nuk besojmë në mesajin tuaj. Sa i përket fisit Ad, ata u treguan arrogant në tokë dhe pa kur farë të drejtë thoshin: "Kush është më i fortë se ne?" Vallë, a nuk e dinin ata se Allahu që i kishte krijuar është më i fuqishëm se ata? Kështu ata i mohuan shpallje tona. Dhe ne u dërguam atyre në ditët e fatkeqësis erë të acart për ta shijuar dënimin poshtërues që në këtë jetë, ndërsa dënimin në jetën tjetër do të jetë edhe më poshtërues dhe askush nuk do t'i ndihmoj. Fisit Themud ne ja treguam rrugën e drejtë, por ai parapërqeu verbërimin e jo rrugën e drejt, andaj e goditi rrufeja e dënimit poshtërues për atë që kishte bërë. E ne i shpëtuam ata që besuan dhe që u ruajtën prej të këqijave. Paralajmëroj ata për ditën kur do të tubohen armiqtë e Allahut për në zjarr e do të shtyhen me radhë. Kur të vinë afër zjarrit, kundër tyre do të dëshmojnë veshët, sytë dhe lëkurët e tyre, për atë që kanë bërë. Ata
do t'u thonë lëkurëve të veta: pse dëshmuat kundër nesh? E ato do të përgjigjen: Allahu, i cili ja jep aftësin e të folurit gjithçkaje, na ka bërë që të flasim. Ai ju ka krijuar për herë të parë dhe tek ai do të ktheheni. Ju nuk u fshehet që kundër jush të mos dëshmonin veshët, sytë e lëkura juaj, por nga që besonit se Allahu nuk i dinte shumë nga ato që bënit. Ky mendim që keni pasur për Zotin tuaj ju shkatëroi e ju u bët humbës. Edhe nëse ata durojnë, sërish zjarri është vend strehim për ta. Edhe nëse kërkojnë falje, lutja nuk do të merret parasysh. Ne u kishim caktuar atyre shokë të këqinj, të cilët u azbukuronin të tashmen dhe të shkuarën e tyre, e për ta u përmbush fjala, ashtu si për popujt që kanë qenë para tyre, prej gjindesh dhe njerëzish. Ata kanë qenë vërtet të humbur. Jo besimtarët thonë: mos e dëgjoni këtë Kur'an, flisni e qeshni me Zot lartë që të ndërpreni leximin e tij. Por ne do të bëjmë që mohuesit të shijojnë një dënim të ashpër dhe do t'i ndëshkojmë ata sipas veprave më të këqija që kanë bërë. Ky është shpërblimi për armiqt e Allahut. Xhehenemi është vend banimi i përhershëm i tyre. Ky dënim është për ata nga që mohonin shpallje tona. Dhe jo besimtarët do të thonë: o Zoti ynë, na i trego ata gjinde dhe njerës që na kanë shpën humbje, që ti shkeli me këmbët tona e ti poshtërojmë. Me të vërtet, atyre që thonë: Zoti ynë është Allahu, e pastaj vazhdojnë të vendosur në rrugën e drejt, do të zbresin engjëjt para vdekjes e do të thonë: mos u friksoni dhe mos u pikloni, dhe gëzojuni xhenetit që ju është premtuar. Ne jemi mbrojtësi tuaj në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Atje do të keni çfarë t'ju dëshiroj zemra dhe çfarë të kërkoni: dhuratë pasur prej një Zoti falës dhe mëshirë plot. E kush flet më bukur se ai që i fton njerëzit drejt Allahut, bën vepra të mira dhe thot: unë me të vërtet jam musliman. Nuk barazohet e mira me të keqen. Të keqen ktheje me të mirë, e atëherë armiku yt do të të bëhet me njëherë mik i ngusht. Ky virtyt u dhurohet vetëm atyre që durojnë dhe vetëm atyre që kanë një fat të madh. Nëse djalli fillon të josh, kërko mbështetje te Allahu. Me të vërtet, ai i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Ndërshenjat e tij janë nata dhe dita, si dhe dielli dhe hëna. Mos bëni sejdë as për diellin, as për hënën. Por nëse jeni adhurues të atij, bëni sejdë për Allahun, i cili i ka krijuar ato. E nëse idhujtarët tregohen kryeneç, le ta dinë se ata që janë te Zoti yt e lavdërojnë atë natën dhe ditën, e kurrë nuk ndihen të lodhur. Ndër shenjat e tij është edhe ringjallja e tokës. Ti e sheh tokën të thatë e të shkret, por kur zbresim shi mbi të, ajo lëviz dhe gjallërohet. Pa dyshim, ai që e ngjall atë, i ngjall edhe të vdekurit. Ai është vërtet i pushtetshëm për çdo gjë. Ata që i shtrembrojnë shpalljet tona nuk mund të nafshihen. Si mendoni, a është më i mirë ai që do të hidhet në zjarr, apo ai që në ditën e kiametit do të vijë i sigurt? Bëni ç'të doni, se ai i sheh të gjitha çfarë punoni ju.
Ata që e mohojnë fjalën ton për kujtuese kur vjen, do të dënohen rënd. Ai është vërtet një libër i madhërueshëm. Ati nuk mundi afrohet gënjeshtra nga asnjëra anë. Kjo është shpallje prej një të urti që meriton të gjitha lavdet. Nuk të thuhet ty, o Muhammed, asgjë për pos asaj që u është thënë të dërguarve para teje. Në të vërtet, Zoti yt fal shumë, por edhe dënon ashpër. Si kur ta kishim shpalur Kuranin në një gjuhë tjetër, ata do të thoshin: ah, si kur vargjet e ti të ishin të kuptueshme. Val, pse të jetë në një gjuhë të huaj, ndërko që ai është arab? Thuaj: ai është udhërrëfyes dhe shërim për besimtarët. Por ata që nuk besojnë janë të shurdhër dhe të verbër, njësoj si të thirreshin prej vendeve të largëta. Vërtet, ne ja dham Musajt librin, por rrethti pati shumë mos pajtime. Dhe si kur të mos ishte vendimi i Zotit tënd i dhënë më parë për shtyërjen e gjykimit deri në ditën e kiametit, ata që u përçan do të gjykoheshin me një herë. Me të vërtet, ata dyshojnë thellë në këtë. Kush bën mirë, e bën për dobi të vetë, e kush punon keqë, punon në dëm të vet. Zoti yt nuk u bën pa drejtësi robërve të tij. Vetëm Allahu e di se kur do të vijë ora. Kur far fruti nuk mund të dalë prej kupës së lules dhe asnjë femër nuk mund të mbetet shtatzën apo të lind pa dijenin e tij. Ditën kur ai ti thras njerëzit e tu thotë: ku janë ata zota që i quanit si ortakët e mi? Ata do të përgjigjen: askush prej nesh nuk dëshmon sot se ata janë ortakët e tu. Idhujt që ata i adhuronin më parë do t'i shgënjejnë dhe ata do t'a dinë se nuk ka më shpëtim. Njeriu nuk lodhet kur duke kërkuar të mirën, por nëse e godet e keqja, ai më njëherë bie në dëshpërim dhe humb shpresën. Nëse pas fatkeqësisë ne i japim atij që të shijojë nga mirësitë tona, ai me siguri do të thotë: këtë e meritoj. Unë nuk besoj se do të vijë ora e kiametit, por edhe nëse kthehem te Zoti im, sigurisht që ai do të më jap shpërblimin më të mirë. Në të vërtetë, ne do t'i njoftojmë mohuesit për atë që kanë bërë dhe do t'i bëjmë të shijojnë një dënim të ashpër. Kur njeriut i dhurojmë dhuntit tona, a i shmanget dhe na kthen kurizin, mirë po kur atë e godet e keqja, a i lutet gjere gjatë. Thua ju, o Muhammed, më thoni, nëse ky Kur'an është vërtet prej Allahut dhe ju e mohoni atë, atëherë, kush është në humbje më të madhe se ai që është në kundërshtim të hapur me të? Ne do t'u tregojmë atyre shenjat tona në hapësirat tokësore e qiellore, si edhe në vetvete, derisa t'u bëhet plotësisht e qartë se ai Kurani është e vërteta. Vallë, a nuk të mjafton ty që Zoti yt është dëshmues i çdo gjëje? Vërtet, ata dyshojnë në takimin me Zotin e tyre, por le ta dinë se ai ka nën kontroll çdo gjë.